edhe zgjedhjet lokale aktuale që u mbajtën një ditë më parë. Dhe nga pasqyra që ju bët për mënyrën se si keni vëzhguar ato, ishte shumë e qartë për ata që i kanë ndjekur proceset në Shqipëri, flas procesin elektoral të 30 qershorit, çfarë i parapriu. Por mungoi në raportin tuaj një vlerësim nëse këto zgjedhje që u zhvilluan i arritën apo jo standardet të cilat ju monitoroni. Ambassador Glover, you have also observed the 2015 local elections in Albania, as well as yesterday's elections. And for those who have already followed what happened before the elections, they know more or less, what happened yesterday. But my question is, does your report include an assessment on whether these elections did meet the OSCE and other international commitments or not? Well, thank you for that question. We are, of course, still getting information from our LTOs and STOs around the country. So as yet, we don't have a full picture of these elections. Neither do we have any information so far about the complaints and appeal situation. So until we do that, we won't be able to make a proper assessment. But in about 2 months, we will have our final report, and that will contain our assessment of these elections. Faleminderit për pyetjen. Në fakt, ne ende vazhdojmë të marrim informacione nga vëzhguesit tanë afatgjatë dhe afatshkurtër. Ende nuk e kemi tablon e plot, të themi, për gjithë procesin zgjedhor. Derisa të marrim këto informacione, nuk do të mundemi të themi dot përfundimisht nëse këto zgjedhje i përmbushën apo jo angazhimet e OSBE-s dhe angazhimet të tjera ndërkombëtare. Por gjithsesi, si thash më herët, për 2 muaj afërsisht del raporti përfundimtar ku do të jetë ky vlerësim. Please, the woman in red. Elia Zoka, televizioni Klan. Elia Zoka from Klan TV. Në konferencën që zhvilluat më njëherë sapo mbritët në Tiranë, pranuat që këto do të ishin zgjedhjet e para që ju do të monitoronit, ku nuk do të ishte pjesë opozita. Tashmë keni pasuruar si vin tuaj dhe me një palë zgjedhje ku mungonte opozita. Sa shanse ka që këto zgjedhje të certifikohen dhe mos kemi të tjera zgjedhje në një datë që tashmë është dekretuar nga Presidenti i Republikës? You mentioned in your first press conference this time for these elections, Ambassador Glover, that you had never before observed elections where candidates would run unopposed. You have now enriched your CV, observing such elections. So my question is there any chance, or what are the chances for these elections to be certified so that we don't have local elections again on the new date set, as you know? Well, of course, it's not our job to certify elections as such. That very much depends on the authorities in this country. And there is, of course, quite a large body of legal material in this country which can be consulted, but also, even more importantly, there are a large number of courts that can be consulted too. And I think it's appropriate and proper that these particular steps are taken, and it is not for us to actually certify elections. That's not our mandate. We observe, and we keep quiet until our final report, and of course, this particular press conference. Në fakt, nuk është sigurisht puna jonë që të certifikojmë zgjedhjet. Janë autoritetet e këtij vendi, janë një sër konsultimesh që duhen bërë me një trup të madhe materialesh dhe gjykatash në këtë vend për të parë nëse certifikohen apo jo. Këto janë pikërisht hapat që duhet të ndërmerren deri në atë moment. Siç e thash, nuk është në fakt puna jonë, nuk është mandati ynë të certifikojmë zgjedhjet. Ne do të dalim me raportin ton përfundimtar ku do të kemi vlerësimin ton. Please, the man in red front. Where are my microphones? Thank you. Vladimir Lame nga Klan Plus. Në fakt, desha ta korrigjoj pak sa kolegen, sepse ju keni monitoruar ose keni ndjekur zgjedhjet e majit të vitit 1996 dhe nga raportimet e deri tanishme duket një ngjashmëri e plotë mes atyre zgjedhjeve dhe këtyre zgjedhjeve. Majit këtu në Shqipëri. Po.
Well, I would like to correct my colleague a little bit, actually. You seem to have also observed the May 1996 elections in Albania, and from your reports, the situation seems to be somehow similar. Të tilla standarde që u reflektuan dje mund na afrojnë hapjen e bisedimeve në muajin tetor me Bashkimin Evropian? And my question is, would such standards demonstrated yesterday help us, help us with the EU accession, opening of EU negotiations? The standards you saw yesterday demonstrated. Yes, I have to say that in relation to the 1996 elections, I wasn't physically here, but I was at that time head of the ODIHR, so obviously I was responsible for the report of the election, but I wasn't physically here for the elections, although I came later that year. It is really not for us to comment as to whether the results of the elections that were just taken place would have any effect whatsoever on Albania and the European Union. That very much is a question for the European Union to decide and not one for us. E para njëherë do të sqaroj në fakt që unë në maj të 96-s në ato zgjedhje nuk kam qenë fizikisht këtu. Kam qenë në fakt shefe e burimeve njerëzore në ODIHR, por dhe kam ardhur më vonë atë vit në Shqipëri. Sa i përket pyetjes suaj nëse këto standarde na ndihmojnë në hapjen e negociatave për Bashkimin Evropian, nuk është në fakt pyetje për ne. Nuk është detyra jonë të themi se ku ndikojnë apo nuk ndikojnë standardet e këtyre zgjedhjeve për Shqipërinë dhe në procesin e saj të Bashkimit Evropian. Do ishte një pyetje më e përshtatshme për Bashkimin Evropian. I'd like to take a question from this side of the room now. Maybe woman in white? Ndoshta nga kjo ana se Përshëndetje, Klementina Cenkollari nga televizioni A2 CNN. Zonja Glover, gjatë ditës sot është raportuar për një numër më të ulët të pjesëmarrësve se sa në fakt ka rezultuar se kanë qenë votues në të paktën 10 bashki. Në kushte të tilla, çfarë do të rekomandonit ju nëse vërtet do të rezultonte që ka më shumë vota se sa votues, për që më saktë për përkthyesen? Dhe pyetja e dytë, kam dy pyetje, lutem. Presidenti i Republikës ka dekretuar një datë të re, në datën 17 tetor, ai ka thirrur 13, ka thirrur zgjedhje të reja vendore. Nëse do t'i kërkohet misionit për të rikthyer dhe për të monitoruar përsëri zgjedhje vendore, a do të vinte misioni për të ndjekur këto zgjedhje dhe nëse do të mungonte në këtë rast partitë e majta, si do të shiheshin ato? Faleminderit. I have two questions. A2 CNN channel. Well, there have been reports today about the number of voters in 10 municipalities being lower than the number of votes in the ballot boxes. If that is the case, what would be your recommendation? And my second question is about the 13th of October set by the President's decree, for local elections. If you are again asked to return and observe those elections, would you return? And my question is, if not, how would the left-wing parties, be perceived or seen? Great. Well, in relation to the your first question, I mean, we're getting information about this. We've only just heard about it. So we are obviously very interested in this, and hope that the appropriate authorities are looking into this issue in relation to what you're suggesting could be ballot box stuffing. So obviously we have an interest in that. In relation to the 13th of October, I'd love to come back, but it's not quite up to me as such, I'm afraid. There would have to be an invitation to the ODIHR to come and observe, and then the ODIHR would send a needs assessment mission, and that mission would look at the situation in the country at that time and decide whether or not there should be an election observation mission, and then what type of election observation mission it should be.
Sa I përket pyetjes suaj të parë në lidhje me numrin e votuesve që raportohet se është më I vogël se sa numri I votave, në fakt sa po e dëgjoj këtë gjë, siç thash ne jemi duke marrë akoma informacion nga vëzhguesit tan, afat shkurtër dhe afat gjatë. Shpresoj që autoritetet përkatëse të jenë duke e parë këtë çështje, nëse kemi të bëjmë me mbushje fiktive të kutive të votimit, por që do të ishim shumë të interesuar për të ditur më shumë për këtë çështje. Sa I përket pyetjes tuaj të dytë, nëse do të ktheheshim në Shqipëri për zgjedhjet 13 tetorit, nëse do na ftonin, unë do kisha shumë qejf të kthehesha prapë në Shqipëri. Por nuk më takon mua të vendos të kthehem apo jo. Do të duhej që sërish të na bëhej një ftesë, dhe nëse do të merrte këtë ftesë OSBE ODIHR-i do të dërgonte një mision faktmbledhës për të parë se si është situata dhe pastaj do vendoste nëse do duhet të dërgonte një mision për vëzhgimin e zgjedhjeve apo jo. Dhe nëse do ta dërgonte, çfarë lloj misioni do të ishte ky? The man directly in front of me. Zëmja Glover.